Partia Socialiste garantoi opozitarët e rinë pasi ata zyrtarizuan dy grupet e reja parlamentare për bashkëpunim në miratimin e reformës së re zgjedhore, madje edhe për të rishikuar sistemin zgjedhor. Merrni me qetësi dhe dashuri përpjekjen time për të futur në kanalin e procedurës dhe rregullores së kuvendit propozimin tuaj, e cila përmban fjalë për fjalë angazhimin ton për të punuar bashkë me ju në një objektiv të përbashkët, atë të reformës zgjedhore, e cila sipas kërkesës tuaj dhe të mbështetur nga ana jon do të përfshi dhe vlerësimin, rishikimin dhe reformimin edhe të sistemit zgjedhor. Pasi zgjodhi krerët e grupeve parlamentare, opozita e re paralajmëroi sot edhe krijimin e partive të reja politike. Deputetët që vinë nga lista e Partisë Demokratike paraqiten si kryetare e grupit Rudin Ajdari, ndërsa ata që vinë nga lista e LSI, Nimet Musain. Në fakt, koha nuk është në favorin ton, po ne do përpiqemi në çfarëdo lloj mënyre që opozitarëve në këtë vend, demokratëve në këtë vend, mos i lëmë një vend bosh në këto zgjedhje. Ndaj ftoj gjithashtu në këtë përpjekje për të mos i bojkotuar zgjedhjet 30 qershorit, ftoj çdo lloj partie opozitare ta rikonsiderojnë vendimin e tyre për ta bojkotuar, sepse ky nuk është një mjet demokratik. Kemi kënaqësinë së bashku me ju, me Rudinën, të ulemi, të vazhdojmë dhe jo vetëm jemi në mbështetje të sistemit zgjedhor dhe ndryshimit kodit zgjedhor, por jemi në mbështetje të gjithë reformave që vendi ynë, Shqipëria dhe shqiptarët kudo që janë, të gjejnë vlerësimin që duhet. Deri tani numri i deputetëve në parlament ka arritur gjithsej në 102, ndërsa presin të marrin mandatin nga KQZ, Gwen Bojagjiu, Andi Përmeti, Erion Piciri dhe Fatjona Dimitri.